thash, do jemi rreth 15 minuta në këtë pjesë të dytë, kë do fokusohesha te kullat, ndërkohë në pjesën e tretë, në historitë e Tejntes në opinion, e thashë shumë interesante, historia e kompanisë Mante, e Kuran Brahimajt, i cili erdi nga emigrant nga Greqia në momentin që vajzat i basi kështë kaluar malin, kështë kaluar shumë herë malin për të futur në teritorin grek, për të punuar, për të pasur një sër kursimesh, dhe më pas, to kursime investoi në vitin 2005-2006 në Shqipëri, kur u kthye për faktin se vajza e tij donte që të mësonte shqipen. Sot ai ka një kompani ku shet një pjesë të madhe të prodhimit të tij, gati 35% në Greqi vet, në vende të tjera të rajonit, madje edhe në Francë. Është i përmendur për faktin që ka punuar me Bond Steel-in, ai merret me përpunimin e paneleve, me prodhimin e paneleve sandwich dhe strukturave të përvendosjen e solarve, pa paneleve solar. Historia shumë interesante se është një histori njerëzore nga ato që emigrantët shqiptar kanë kaluar për vite të tëra, sidomos në fillim të viteve 90. Ndërkohë kthehem zoti Rama, kemi edhe rreth 10-15 minuta, fokusohesha vetëm tek turizmi. 1 kull, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, se tani s'po ditë kthehem. Është një qytet i cili kur e shef është me kulla. Ka njerëz që i pëlqejnë padyshim. Po ka njerëz që mendojnë që betonizimi është një nga gangrenat që po i ndot qytet. Dhe këto kulla, kur kam pyetur kryetarin e bashkisë, thotë që ato i jep KKT-ja, nuk i jap punë. Pra, a ka Tirana treg për këto kulla që sot shiten me 5-6.000 euro metrin katror dhe që s'dihet kush i ble? Dhe e dyta, a është kjo zgjidhja për zhvillimin e qytetit? E para punës njëherë, janë pak akoma. Si janë pak akoma? Janë pak. Çdo më thënë janë pak? Sot lexova që keni dhënë 12 tjera. Jo, nuk ka, nuk këto janë pastaj. Po çfarë keni dhënë? Fantazi. Kulla nuk janë godinat 13, 14, 15 kate, kulla janë godina që janë mbi 20 kate, dhe faktikisht janë pak. Dhe po, ku besoj, do jenë shumë këto? Me qarë do meren besoj, të kulla? Kush do punoj? Besoj që, që janë dhënë tre të reja, njëra është aty, aty, nuk e di, po e lartë është, njëra është aty midis të dyjeve atyre, tjetra është tek bulevardi i ri, një tjetër është poshtë pranë 21 dhjetorit. Sa kate? Janë të larta, janë të larta. Po, do është zhvillimi? Por çfarë zhvillimi, çfarë zhvillimi do ketë Shqipëria? Plazhet, shumë zonat plazheve po hahen, po ndërtohen hotelet larta. Si thua këto? Si bën? Patjetër më e pasht një nga pretendentët. Si bën? Po ndërtohet gjithandej. Problemi është. Nga një anë bën brezi që vjen. Nga një anë bën rregullisht emisione për të treguar se sa bukur është bërë Shqipëria, kur vjen flet me mua, duket sikur jo, jo. Duket sikur po shkatrohen plazhet. Nuk është kështu, do ju shpjegoj pse. Sepse Shqipëria po ka sistemin më të mirë të shërbimeve, sistemin më të mirë të mikpritjes, me bujtinat e vogla, me hotelet e vogla familjare, me restorantet e vogla familjare. Kur ne dalim nga këto struktura, në strukturat e mëdha, aty fillon që don shërbimi. Hotelet e mëdha me shumë punonjës, aty shërbimi që don. Aty kemi probleme, po ka sa duash, tani s'do të të përmend emra, përmend sa duash. Çështja është çfarë zhvillimi do kemi. Ju dikur keni qenë për planin e Bankës Botërore për të rregulluar shtëpitë e fshatrave. Sot kemi dalë një koncept tjetër. Ne do të ndërtojmë këto 10 vjet gjithë bregdetin, do mbetet gjë për brezin tjetër? Na bëri lëmsh, na çon nga këtu ke bregdeti, ke gjë më me radhë. Po. E para një herë këto kulla i kanë dhënë një energji komplet tjetër qytetit. Tirana është bërë sot një qytet ku ndërtojnë arkitektë nga më të mirë të botës dhe Tirana nesër do të jetë destinacion turistik edhe për arkitekturën. Do vinë njerëzit të shohin kullat. Do vinë njerëzit të shohin kullat. Në këtë botë mbushur me kulla, me arkitektë do vinë njerëzit të shohin kullat në Tiranë, po. Po pse? Një pjesë, ka një pjesë të turizmit që është turizëm për arkitekturën. Dhe këtu janë disa nga arkitektët më të mëdhenj të botës që ndërtojnë, që projektojnë. Pra ju qëndroni në mbrojtje idesë tuaj, ju mendoni që qyteti me kulla zhvillohet. Tani vjen keq tani un fatmirësisht shqiptarët nuk jetojnë më të izoluar dhe i kanë parë si zhvillohen qytetet e reja. Shkoni shikoni çka ka bërë Tel Avivi, që është një qytet i cili pak a shumë nga e kaluara ka një teksturë të ngjashme me Tiranën, sidomos me godinat e ndërtuara që janë shumë të ngjashme me godinat e ndërtuara këtu në vitet 90-2000 dhe shikoni çfarë po ndodh në Tel Aviv me gjitha zhvillimet e reja që po bëhen me kullat e larta etj etj dhe përgjithsisht Tirana e ka këtë potencial për të zhvilluar lart në një pjesë të
të sajnë që është rrethës rrethorodu. Po pse jo në bulevardin e ri? Pse duhet shëmbur pjesët e trashëgimisë kulturore dhe jo në bulevardin? Nuk shëmbet asnjë pjesë e trashëgimisë kulturore. Po shëmbet mëse e u shëmb? Asnjë, asnjë. Trashëgimia e vërtet kulturore nuk shëmbet, nuk preket. Ne që nxisim ndërtimin e kullave, ne nxisim dhe mbrojmë trashëgimisë sepse kemi bërë, kemi shpëtuar atë shpinë e toptanëve atje. Po po prishë teatrin. Kesh shpëtuar shpinën e toptanëve, ajo nuk ishte trashëgimi kulturor, po e lëm atë mohbet se kam thënë. Tani pse jo në bulevardin e ri, ku duhet vendosur e gjitha këtu? Jo e gjitha këtu. Këtu edhe në bulevardin e ri, edhe në pika të ndryshme, ndërkohë që pjesa tjetër rreth rrogut zhvillohet ulët, sepse është logjike. Rritja e intensitetit në pjesë qendrore është shumë e mirë sepse sjell ekonomi, sjell zhvillim. Po kush i blek këto kulla, Zotera? Ma keni pyetur ndonjë? Kush i ndërton këto kulla? Sot metri katror në Tiranë po kap nivelet e qyteteve europiane në ndërtimet e reja. Këto kulla i blejnë shqiptarët. Këto kulla i blejnë edhe të huajt. Për shembull aty tek ajo kull është ambasada e Izraelit që ka marrë disa kate. Aty tek ajo kull ka edhe shqiptar, aty ka ku ka vetë huaj. A mund të shqiptarët ta blejnë 5000, 6000, 4500 euro metrin katror? Po shqiptarët janë çmim europian. Shqiptarët janë këtu, shqiptarët janë dhe jashtë. Shqiptarët kanë punuar dhe kanë sakrifikuar për shumë vite dhe natyrisht që përderisa i blejnë mundet. A keni ju drejt, Zoti Rama, të jepni qytetit vizionin që doni ju? Ti aprikoni kullat si shdoni ju, ka godina për shumë që për qytetarët mund mësë jenë bukra. Keni ju këtë atribut? E para punës njerë që sikur qytetarët të ishin disa që kanë laps në dorë dhe kanë piper në gojë, atëre do mendohesha dy herë, po nuk janë ata qytetarët. Qytetarët janë pjesa që vlerëson, pjesa që zgjedh dhe pjesa që shprehet kur i vjen dita të shprehet. E dyta, ky vizioni nuk është një fjalë goje, vizioni është një proces. Këtu jam përfshirë arkitekt nga më të mirët. Pra ju do vazhdoni me dhënien e kullave. Mendoni që Tirana ka nevojë për më shumë kulla? E para punës një, kjo është kombinim i kërkesës dhe i vizionit. Nuk është thjesht se mund të kesh vizion, mund të duash, ti thuash hajtë ndërtojmë, por nëse nuk ka kërkesë, nëse nuk ka frymë zhvillimi, nëse nuk ka një transformim ekonomik që ka nisur dhe që do të shtjellohet shumë vit pas viti, atëherë nuk do bëheshin dot. Kështu që këto janë të dy